kandidati i AK-s zoti Smail Latifi. Mirë se vini, zoti Latifi. Mirë se gjem. Zafer Bytyqi është kandidat i pavarur, mirë se vini. Mirë se gjem, fandi. Betullah Deliu i Partisë Demokratike të Kosovës, mirë se vini. Mirë se gjej. Visar Korenica nga Vendosa, mirë se vini. Mirë Roma, mirë se gjem, faleminderit për ftesën. Dhe Burim Krasniqi është kandidat i Lidhjes Demokratike të Kosovës, mirë se vini, zoti Krasniqi. Faleminderit për ftesën. Si zakonisht, pyetja e parë është pse edhe një mandat, pse garoni sërish zoti Latifi? Po, mendoj që ne kemi punuar jashtëzakonisht shumë gjatë këtij mandati dhe besoj që punët të cilat janë kryer dhe vizionin të cilin e kemi për 4 vjeçarin e arshëm janë dy arsye themelore për çka garojmë për ta fituar pra edhe një mandat. Zotë Bytyqi, që cilë është motivi prapa garës suaj kundër partive politike në Ravet? Fillimisht, unë